dhe mësuesit. Cili solli shpresë përmes jetës dhe veprave të tij? Kush eci mbi tokë si askush tjetër? Kush ndryshoi gjithë rrjedhën e historisë? Një program i Word of God Speak, mundësuar në Shqip nga Radio Emanuel, çdo të shtunë në orën 12 dhe çdo të diel në orën 21. Përjetoni me ne këtë rrugëtim fantastik përmes jetës dhe veprave të mësuesit më të madh të gjitha kohërave, Jezusit. Historitë e mësuesit nga Jonathan Williams. Rikthehemi në studio me njërën pas hapësirës së parë muzikore e cila starton të programin Music Plus dhe në këtë të hënë. Dhe në fakt së bashku me Kristinën e prezentuam pak më herët. Në këto momente në studio në është bashkuar Besnik Bedollari, shkrimtar, autor. Dhe sot do të flasim më konkretisht për librin Në tingujt e poezisë, antologjia e poetëve Gorar 2. Së pari, përshëndetje Besnik, mirë se ke erdhur. Përshëndetje, mirë se u gjej. Kënaqësi edhe për mua që u gjej përsëri në studio të dyjave. Ju that një miku ynë, unë ndjem në sinqërinë time dhe me miket e mia. Faleminderit. Faleminderit. Më ndjem mirë që nisi javën e re me ju dhe aq më bukur. Një javë të bukur me diell se na ka munguar gjatë. E vërtet, mezi prisnim. E vërtet. Por përpara se të flasim për librin tuaj të fundit, a mund të na tregosh si keni kaluar gjatë kësaj periudhe dhe si është kjo atmosfera e provimeve të maturës në shkollën që ju drejtoni? Besoj që njësoj si maturantët edhe ju përjetoni të njëjtat emocione. Po, pa diskutim që edhe ne kemi pjesën tonë ngarkesën emocionale, përgjegjësinë ligjore, ne ecurin me sukses të gjithë procesit të maturës, në shoqërimin e maturantëve deri në akomodimin në ambientet e shkollës ku është caktuar si qendër provimi, deri në realizimin me sukses kësaj pune dhe pritja nga ana emocionale dhe sot ishte dhe dita e fundit e provimit. Ne presim në ndaj maturantëve në notat që ata mund të realizojnë. Sot ishte dhe provimi fundit, ta themi se e mbyllim me sukses një cikl provimesh të qershorit, maturë shtetërore për vitin akademik 2022-2023. Ajo që na duket pozitive deri në hapat e para, domethënë dy rezultatet e para të provimeve, D3-shi dhe D1-shi, konkretisht lënda anglishtes dhe lënda e jus dhe letërsisë shqipe tashmë kanë ndarë si nota rezultate dhe ndjemi mirë të paktën. Sepse aty shikoni edhe punën tuaj. Në maturantët që ne pretendojnë vetë dhe ne si pretendent me rezultate pozitive, ajo që na bën të ndihemi të kënaqshëm është se ata kanë mbrojtur notën e tyre në provimin e maturës. Është e rëndësishme kjo patjetër. Është shumë mirë edhe për ta. Kjo na bën ne të ndihemi krenar dhe tek e fundit prezantojmë punën tonë. Edhe profesionist, patjetër. Por do të shkëputemi pak nga ajo puna juaj e përditshme e të drejtuarit një shkollë, të dhënit mësim, do të ndalemi tek libri tuaj në ditën e sotme, sikurse e prezantuam. Së fundmi keni promovuar librin tuaj të fundit Në tingujt e poezisë, është antologjia e poetëve Gorar 2. Edhe kjo ka ndodhur promovimi pra në kujdesin e bashkisë në Maliq. Prandaj duam të dim më tepër rreth këtij promovimi, nga ana tjetër se çfarë u theksua më shumë përgjatë kësaj ceremonie, nëse mund ta quajmë kështu. Nuk e di sepse me poezin gjithmonë më rëmbejnë në stina e pranverës. Gati gjithë të botimet poezisë vinë në bas stinës dimrit. Në bas një angazhimi të gjerë, mund të thosha, të punës time, si në punën akademike profesionale, mësuesis drejtimit shkollës, por edhe në punët e tjera, në lidhje përsëri me punën, mbas një ngarkese të madhe unë gjej terrenin e lirë për të hyrë, pra idesë time të kaheshme për të realizuar antologjinë poetike Poetëve Gorar numër 2. Pasi e para po bën gati një periudhë gati 10 vjeçare që është realizuar. Është palosur, ka dalë në treg. Dhe me këmbullin e madhe me një periudhë gati 3 mujore unë arrita ta realizoj duke bërë kontaktet me një pjesë të mirë të autorëve. Drejt për së drejti, po themi një pjesë të mirë të autorëve, sepse disa nga poetët fatkeqësisht nuk jetojnë, pra ata sot nuk janë midis nesh, dhe me këtë pjesë më është dashur marr vetë me krijimtarit e tyre, pra të lundroj dhe të kërkosh më të kërkoj pra në bibliotekën time në këta autor, kurse me pjesën tjetër kam komunikuar drejt për së drejti dhe arrita të nxjerr besoj se një vepër të mirë, të kënaqshme që i bën nder krainës,
jo vetëm asaj, por do të flasim edhe në minutat që vijnë për vlerën e kësaj vepre patjetër. Unë arrit të realizoj promovimin e parë të këtij libri në Bashkinë e Maliqit, ku gjej mbështetjen drejt pas drejti nga Shtëpia e Kulturës Dimitër Grocka Maliq, por dhe në kujdesin e veçantë të vetë kryetarit bashkisë zotit Gëzim Topçiu, i cili i merr seriozisht dhe si vlera vepra që janë me rëndësi, pra që përfshijnë në gjithë kufirin e bashkisë së tij si administrator i një bashkie të madhe. Dhe aty realizua me sukses një promovim, pra ku thashë njëherë gjithë mbështetja që Shtëpisë Kulturës së organizuar dhe me mbështetjen kryesore nga kryetari i bashkisë. Mm-hmm. Si ishte e organizuar ceremonia e promovimit? Për të gjitha ta përfshirë edhe unë dhe Kela për shembull që nuk kemi qenë. Kontaktet e para sigurisht janë bërë me kryetarin duke i dhuruar librin, por ajo çka merret enkas në drejtimet aktivitete kulturore në fusha të ndryshme e Shtëpia e Kulturës, pra. Drejtori i Shtëpisë Kulturës Festim Tomori, i cili e mori përsipër gjithë organizimin e tij me stafin e tij, ai ka muzikant në staf, ka autor, poet në staf, recitues. Dhe këtu bashkëpunoi dhe me gjimnazin e Maliqit, ku zgjodhën një grup vajzash, të cilat morën përsipër për të recituar pjesë nga antologjia nga autor të ndryshëm. Mm-hmm. Pra, aktiviteti shkoi në formë përshëndetje nga personalitetet shquar edhe nga poetë që ishin të ftuar, se jo të gjithë mundën të arrinin të ishin të realizueshëm në këtë ditë promovimi, dhe ndërthurur kjo dhe me recitimet e poezive nga ana e gjimnazisteve të gjimnazit Maliqit. Duket që ka qenë një atmosferë e mirë. Dhe ne do të vazhdojmë të flasim më tepër edhe për mënyrën se si lindi ideja për të bërë bashk këta 16 poet gorar dhe të tjera detaje, por në këtë moment e shkëputemi për të ndjekur një hapësir muzikore. Vjen kënga Më Shumë Dashuri, rikthehemi pas pak me Besnikun në studio. Më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej te jenë jetën time. Jezu, më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej te jenë jetën time. Do të ta dhuroj zemrën time, do të ta dhuroj me gjithë shpirtin tim. Do të ta dhuroj me gjithë forcën time, se ti je Zoti, je Zoti. Oh,
Rikthehemi në studio për të ndalur tek diçka tjetër, një tjetër aspekt i librit, si lindi ideja për të bërë 16 poet gorar së bashku dhe mbi cilat kritere, më falni, e keni bërë përgjedhjen atyre. Atëherë kjo ishte një dëshirë lindur e kaershme imja, për t'i parë të gjithë poetët gorar në një gjerdhan të lidhur për të bërë një mozaik të bukur. Ideja më ka lindur që kur më pata në dorë antologjinë e parë, që më ka ardhur me autograf nga ish kryetari i shoqatës adhetare kulturore Gora, sepse ka qenë shoqata Gora që i ka lidhur më shumë artistët dhe shkrimtarët. Dhe një miku im, i cili është profesor doktor me gradë shkencore, poet shumë i mirë, lirik shumë i mirë, çuditërisht në profesion ushtarak, por që shkruan kaq bukur, pra arti nuk njeh pra profesione të veçanta. Ai ka bërë disa nga recensat dhe redaktimet e librave të mi dhe në një bisedë që kemi bërë më lindte nevojshme të bëj antologjinë numër 2 dhe e mirë priti dhe më nxiti për ta realizuar. Dhe kjo erdhi akoma më fuqishme nëpërmjet botimit të librit të 7 me bashkëautor me Lefte Rokon, ku kemi përfshirë gjithë veprimtarinë e shoqatës adhetare kulturore Gora, por jo vetëm kaq, ne kemi futur gjithë pjesët e poetëve, shkrimtarëve, publicistëve, ku këtu mund të themë shkojnë në një mas të gjerë, këtu kemi 16 në këtë antologji që unë i kam përzgjedhur dhe kam përzgjedhur poezinë e Mirfillte, kam saktësuar dhe pse e quaj poezinë e Mirfillte, kurse në librin e 7 kanë qenë rreth 40 autor shumë të ndryshëm dhe duke integruar të libër, thash më mirë un po dal me një libër të veçantë, të posaçëm, një antologji Mirfilli. Pra quaj Mirfilli sepse kanë futur poezinë e Mirfillit. Ajo çka e bën pra lexuesin të dashurohet, kritikën të vlerësojë dhe ty si pasuri e Mirfillit e bibliotekës letrare mund ta quaj. Çfarë është poezia e Mirfillit për të gjithë ata që po na ndjekin edhe ndoshta ka nevojë të kenë një shpjegim për këtë gjë? Në paratheni unë e kam saktësuar e vetë sepse ndoshta nga antologjia e parë ka autor që nuk janë të dytën, po ka edhe një pjesë autorës që unë i kam rikthyer, por quaj poezi të Mirfillit pa dashur të fyej askënd që shkruan dhe që kanë dhjene autorit, po ajo për mua s'ka eshte një frut i lengshëm, pra që ka emocion të ke para, ka ritëm, ka ndjenjë, ka mesash, pra për të thenë mos jetë një loj fjallësh ose rëndom ti një bejte, po ti të një poezi që të frymëzon dhe kur e lexon ti ndjenjë diçka, pra mbushesh nga ana shpirtërore, pra po e thejmë më tepër nga ana e cilësis artistike, dhe ky libër pa dyshim që vjen në një nivel më të lartë se antologjia e parë. Pra që të konkurosh një vepër të parë, normalisht i bie që ti është shumë më lart tek e dyta. Të gjë më ka kërkuar dhe profesor Agronagolli, pra që është edhe autori i librit, pjesë e antologjisë si autor, që librin në qoftë se nuk e nxjerr në nivelet e dura, bën mirë që mos e hysh fare, por un kam shumë besim në puna dhe në pena jote. Dhe desha ta lidh pak edhe me pyetjen e parë që më shkoi, pse dhe kryetari i bashkisë i dashurmendsi këtij libri, sepse këtu në këtë libër tre poetë, tre shkrimtar janë me tituj të marrë nga Këshilli Bashkiak dhe nga Bashkia Maliq, pra të propozuar enkas nga mua në lidhje të ngushtë me shoqatën kulturore dhe tare të Gorës, ku kanë marrë personalitete të shquara dhe normalisht janë poetë që ju edhe mund të njihni, pra është i zeshëm si Koçi Petriti, pra poeti i madh, liku i madh nga Sovjani, pra i bashkisë Maliq, por Vebi Skënderin që kemi të parin, pra autor nga Strelca, kemi Agronagollin nga Dolani, pra që po flasim, kanë vepra shumë të bukura, po i merr Nurkën, lirikun e famshëm edhe ky nga fshati Strelci, edhe banon në Durrës, por që konkuron bindshëm me lirikat e tij, tepër fantastike, tepër të ndjera dhe ka reagime të fuqishme në rrjetet sociale kur shkruan, por e kemi edhe fabulist, pra një Ferit Lamaj të dytë mund ta quajmë,
edhe autor tjerë pra që japin peshë librit. Thashë njërë pa dashur të eqë me një në poet të tjerë, por janë mirëthilli që i ka njërë të amam shinave të letërsis që i qonë në destinacionin ku duhet të shkojnë dhe jo të devijojnë gjatë rrugës. Ndaj e kam quar të jo e njërë pra poezin e mirëthillë të, sepse duke logaritur rrëdhë 30 autor mund ta quaj se është e pjesa e publicistikës që 40 un janë 16 dhe këta do thoshin 16 janë shumë pak për një antologji. Por për t'i dhënë peshën dhe cilësinë e dur antologjisë, besoj se un kam zgjedhur më të mirën e mundshme. Pavarësisht të vlerësimin, pra mund ta bëj kritika letrare e njerëzve të posaçëm në këtë drejtim, por them se kam bërë diçka të bukur, arrita diçka të mirë me këtë vepër. Ne dyja në studio, por jam e sigurt edhe për gjithë ata që janë duke na ndjekur janë më tepër kurioz mbi faktin se çfarë i bashkon, pra qoftë antologjinë e parë me të dytën dhe çfarë e bën unike secilën, pra ku ndahen ato nga njëra tjetra. Përpos numrit të dy antologjitë, pra i lidh krajina. Pra poetët janë gorar. Edhe pse është një krajinë e gjerë, krajina e Gorës. Faktisht zemra është krajina ku unë jam vetë, pra njësia administrative e Gorë, aty është mirë filli, pra kurre zemra e krajinës, por si krajinë e gjithë të gjithë këta hynë, pra në Gorë dhe mund t'jem pak në periferi. Të gjithë këta autorë kanë ndjenjë, kanë malin, kanë brengën, kanë dashurin për vendlindjen, po thaj se në çdo poezi që unë kam rëmbyer, është e pamundur mos shkruajnë për vendlindjen e tyre. Zona jonë fatkeqësisht është një zonë që ka filluar të braktiset herët. Pra, kur them herët, kanë dalë me profesionin që në sistemin e kaluar në ushtarak, pjesa dërmuse, apo edhe mik që kanë shkruar, të gjithë kanë ikur, kanë zënë vend në rrethet ndryshme të Shqipërisë, deri në veri, pse jo dhe në jug, dhe brenga dhe mali u kanë ngelur në vendlindjen e tyre. Ndoshta aty kanë filluar edhe muzën e parë të poezive, se shoh nga këta autorë, si që janë Agronagolli, Besim Shyti, që kanë shkruar që në vitet 60, apo Vebi Skënderi që në ka bërë të njohur, ai ka qenë mirëthilli, një poet i lindur. Pra që në moshë të hershme, veprat e tij janë përkthyer edhe në gjutuaja dhe ai e ka bërë të njohur, pra që në vitet 50-60 krajinën e Gorës, por sot kanë lëvruar në shumicë autorët gorar dhe tashmë janë të shumtë në numër. Dhe janë të gjithë ta bashkë bënë atë gjerdanin e bukur të poezisë gorare, mirëthilli. Dhe të dyja bashkohen pra në një vepër të vetme, pra me autor gorar. Gjithmonë flasim për poezin gorare, e pse del nga kornizat për te krajinës pasaj. Por si gjë që i bashkon pra ai Gjerdani i bukur tash është pra arti gorar. Diçka që i bën unike? Un jam përpjekur ndoshta unike të bëj larmi moshash, duke nisur nga moshat më të hershme, më të reja, deri në moshat më të vjetra, apo duke bashkuar lirizmin e poezive, ose dhimbjen e një poezie, pra duke bërë gati-gati një mozaik të bukur, krimtarish dhe moshash. Atë që ka bën një libër interesant dhe të reqës për lexuesi. Ne do të rikthehemi pas pak për zbuluar edhe më tepër nga vlera, por edhe kontributi i kësaj antologjie mbi gjitha përletërsinë shqiptare, por në këtë moment e shkëputemi për një tjetër hapësirë muzikore. Ndjekim Debora Pano me coverin e këngës Waymaker në gjuhën shqipe. Jesus for love is to have roy, to have roy, not to vent. Jesus for vent, bro, to have roy, to have roy. Shiro es mekuli bar. La vie est vite un bon de sans or Ti es ma de store
Rikthehemi sërish në studion e programit Muzik Plus, vazhdojmë bisedën në ditën e sotme me Besnik Bedollari, shkrimtar autor, dhe do të vazhdojmë të flasim në këto momente mbi vlerën dhe kontributin e antologjisë së poetit Begorar 2, mbi gjitha, cila është vlera e saj për letërsinë shqiptare. Çdo vepër, mendoj unë, dhe vepër e mirë, është një gur i shtuar pra në murin e madh të letërsisë shqiptare. Ajo që ka shgje diçka e mirë për një poet, mirë thili veç veprës që duhet të ketë dhe një redaktor ose një recensent, mund të thuaj, ose një kritik letrar që është shumë pozitive, sepse gjithmonë kritikat vlejnë për të strukturuar më mirë punën, për ta skalitur më mirë veprën, por dhe libri të shkojë, pra pavarësisht investimeve të mëdha që ka, sa vështirësive që ka, duhet të shkojë në një shtëpi mirë të botuese, serioze. Pra, çka duhet të them, libri duhet të ketë ISBN-ën me vete, dhe një libër me ISBN shkon drejt për së drejti pra në bibliotekën kombëtare shqiptare. Dhe kjo, patjetër që është një diçka pozitive dhe një vlerë pra për letërsinë shqipe, po ta shohim edhe në çipin e katalogut që tha, që ka libri këtu e saktëson, pra kur thotë letërsi shqipe, poezia 2, pra, është një vlerë për autorët, por pse jo dhe për pasurin kombëtare letrare mund ta quajmë. Pra çdo vepër e mirë, po them e mirë sepse sot kemi thënë që ka bum veprash. Dhe më vjen keq kur të paktën sot që ne jemi afirmuar me letërsinë, kur të bie në dorë një vepër që mungon së bënej apo dhe një punë e dobët dhe nga ana drejshkrimore, korektore, është për të ardhur keq të bjerë në duart lexues dhe apo nuk ka një filtr që të kalojë një vepër. Të gjitha veprat mendoj duhet të kalojnë në filtr. Të paktën ne që shkruajmë kemi fatin e mirë që jemi dhe mësues gjuhëletërsie dhe kemi pjesën tonë sa moralia aq edhe ligjore, pra që ta pasurojmë bukur këtë gjuhë shqipe, pra të flasim ashtu si duhet folur dhe ta konkretizojmë me vepra, kështu pasurohet. Pra një vepër e mirë pasuron gjuhën. Aq më mirë kur vjen dhe nga leksikët e krainave të ndryshme, gjuha vjen akoma më pasur, pra më bukur, më veshur, më gjallëruar. Pra një vepër e mirë do të thoja pra jep vlerë gjuhë shqipe. Patjetër. Mhm. Kush ju ka mbështetur në këtë rrugëtim? Mbështetja kryesore pra e para është pasioni im, pra dëshira ime e madhe që them midis të ngarkesash ajo nuk më vdes asnjëherë, po më tundon, më gatsmon, më nxit, pra duke ditur plus ngarkesës punës, ngarkesës familjare, por edhe shpenzimeve financiare. E vërtet, kërkon një investim të madh. Sot për të ardhur keq në lidhje me letërsinë, kur kush nuk afrohet. Unë jam përpjekur që në këtë libër, pra të kërkoj sponsorizues, pasi e quaj si një vepër të përbashkët, si një pasuri që ja bëj krainës, jo një libër investimi imi, pra një vëllim im poetik apo një proza ime. Pra këtu është një grup autorësh, pra është një mozaik i bukur, është një vepër që kalon për te i personales, të trokas pra në investitor të ndryshëm, por për fatin e keq përgjigja ka qenë negative dhe as pak dashamirë, se unë nuk tu kam bërë një humor me zonjën e shtëpisë botuese, pra autorën e shtëpisë botuese, shumë dashamirë, se e të cilin e kalua me humor, të i përmblidhemi, thash, forcave të veta bukës time, se nuk të falë shumë kusht tjetër nga buka e vete, nuk mund t'i paraqyjojmë dot, i thash, po është për të ardhur keq se si arti nuk mbështetet fare, dhe u tregua shumë e njerëzishme, bashkëpunimi shumë miqësor, unë kam paguar kestin e parë, dhe ajo më ka dërguar librin, që mos mbrish deri në Tiranë, thatë, kufizohesh në shpenzime, ti edhe mund të shesësh disa kopje, tha, dhe mund t'i japësh kestin e dytë që nuk ta bën kush në shtëpitë botuese sot. Thjesht është interesi i biznesit,
urdhëro, më jep, të jap dhe ik dhe unë nuk maj asnjë lloj përgjegjësie. Po në këtë pjesë pra është parë një komunikim shumë dashamirës dhe ndihem mirë në këtë fakt. Ka ende njerëz të mirë që duan dhe tamam këta janë njerëz të mirëfillt, të ardhmë në mënyrën se si komunikonte, bashkëpunimi shumë i ngushtë, shumë dashamirës, shumë e qetë. Kjo është ai njeriu që do në radhë të parë do artin dhe do letërsinë. Pra një shtëpi botuese do letërsinë. Dhe mënyrën se si ashtu duhet jetë në fakt, nuk duhet trajtohet si një biznes. Jo si pra, jo si një biznes. Shumë bukur e that, pra të pak të narti duhet e tartë, sepse është një vejpër që të rëgon faqen dhe kulturën gjusore të një kombi. Edhe që do të trashgohet ndërbreza, mbi gjitha kjo, ka një vlerë të madhe. Ndje mirë, më falë se dalin pak nga temën, kur me mikun tim diskutoj, kur sot po del në trek një fjallori ri me mbin 100.000 fjallë, shqipe, pra në thitë, me i riu dhe me i fuqishme në trek, mund të aqojmë ku grupi posaçëm që është ngritur për të ndjekur me intësish çdo lloj gabimi e ka vlerësuar një gabim 100.000 euro, pra imagjino, falni 100 euro një gabim. Imagjinoj se çfarë rëndësie i është kushtuar dhe ndjen mirë për të paktën unë si ajo copza e vogël e familjes së madhe të gjithë personave që kontribuojnë pra për gjuhën dhe themelin i një kombi, pra e ndjej me shumë vlerë dhe me shumë kënaqësi kur shoh një përgjegjësi kaq të madhe për të nxjerrë një vepër të bukur të një fjalor, i cili sot është më së nevojshëm ku mund ta quajmë po bombardohet nga po ta marrim nga ana figurative në një shesh të hapur ku nga rrezet e diellit apo nga shkreptimat, nga rrufet, nga stuit. Sot është e dhimbshme se sa furishëm po lëvizin korat dhe sa pak e duam gjuhën në thonjësa. Besoj ju edhe në rolin tuaj si mësues i gjuhës letërsisë, e shihni të reflektohet patjetër ndikimi të paktën i anglishtes edhe në mënyrën se si nxënësit kanë qasjet e tyre dhe mënyrën e të shprehurit. Atë çka dua të jap vetë në çdo komunikim që bëj, qoftë në rritje sociale, mundohem pa të paktën mund t'ia provën e parte. Të bëj çdo komunikim me të gjitha rregullat e mundshme gjuhësore, pra standarde me dytikshin, me presjen, me çete, pra të paktën nëse ne kritikojmë, duhet të jemi të parë që duhet të japim shembullin e duhur. Por për fat të keq edhe anglishtja, por edhe rrjetet sociale na kanë ndikuar, edhe pa e kuptuar. Edhe mënyrën se si marrin kohën me atë rrëmbimin e fuqishëm që kanë, dashur pa dashur, të vjedhin, të rrëmbejnë, të ndikojnë. Është sfidë hapur. Në fakt kjo është një temë shumë e gjerë që besoj që do të doj një intervistë në vete për të zhvilluar dhe për të zbuluar, pse jo, edhe për të identifikuar ato problematika dhe nga ana tjetër secili prej nesh të jap kontributin e tij për ta përmirësuar të situatë. Dhe këtu poetët për të rikthyer përsëri tek libri ku jemi me poezitë e tyre, me fjalët e tyre, me emocionin e tyre e zbukurojnë, e krehin. Mundojnë t'japim maksimumin, pra unë jam përpikur që në këtë libër mos bëjmë në një lajthitje drejtshkrimore, sepse ndodhte që kur niste grupin poetët në përmjet emailit kishte raste dhe kishte çakordime dhe unë pa diskutim që bëja edhe redaktimin. Edhe redaktimin, po edhe komunikimin, se ndonjëherë ndodh që poezia le një nënçeshtje mesazhi dhe ka një shenjë piksimi që është e nevojshme të mos i gjetë mos bëhet, sepse kemi edhe nuancat kuptimore ndonjëherë që shkojnë është shpeshherë në përplasje me stadin gjuhësor të gramatikës për drejtshkrimit. Ne do të ndalemi pas pak tek diçka e fundit, por në këto momente ndjekim më falni një tjetër këngë në gjuhën shqipe. Vjen Çou Gëzon nga Vaso Breshtova. Sa largë shpërndini nga linja fjalla thot, Zoti ka largua fajnë të. Se Zoti ka arruar të keqen që ke bërë, Ndaj qo gëzom mos i në vënd. Sa largë shpërndini nga linja fjalla thot, Zoti ka largua fajnë të. Se Zoti ka arruar të keqen që ke bërë, Ndaj qo gëzom mos i në vënd. Shokë zonë mos i në vënd, shokë zonë mos i në vënd, shokë zonë.
lartë shpërndin nga lindja fjala thot Zoti ka larguar fajn të Se Zoti ka arruar të keqin që ke bën Nda e qozë zonë mosi në vën Sa lartë shpërndin nga lindja fjala thot Zoti ka larguar fajn të Se Zoti ka arruar të keqin që ke bën Nda e qozë zonë mosi në vën Profesor, diçka tjetër që jemi kurioze të dim është si është planifikuar agenda e promovimit të këtij libri më tej. Nëse një autori kur nxjerr një vepër plus emocioneve që kalon, fillon dhe eksploron në memorinë e tij tani ku do ta realizoj, ku do ta prezantoj. Dhe fillimisht tash një duke i dhënë peshën e dur prapë i parë që e bashkëm aliq sepse aty ishte edhe qendra së zemrës e vendlindjes e autorëve, por unë gjithmonë kam adhuruar po gradecin. Nuk e di pse ky qytet më bën shumë për vete. Besoj edhe shumë shkrimtarë dhe autorë të tjerë. Ndoshta liçeni? Liçeni, Lazgushi, jashtëzakonshëm, pse jo edhe Mitru Shkuteli, janë dy autorë shumë të dashur për mua. Çuditërisht edhe unë student kur kthesha nga Universiteti i Elbasanit, fatin e mirun aty u desh të bëj tre shkolla faktikisht u bëj një qytet i dytë por se që ndjeja atë kënaqësin tulesh aty buzliqenit ta pija një kafe pse jo dhe një ëmbëlsir mund ta them mor tri leçet që unë i adhuroj shumë aty buzliqenit vinin edhe me të ëmbla se që janë pra unë e dua këtë qytet dhe kam qenë pjesë edhe e promovimeve të tjera dhe emisioneve të tjera po nuk e di sepse aty ka edhe shumë gorar në qytetin e Pogradecës, po sepse më vjen për vete ky qytet, më duket një qytet i ngrohtë. Një qytet me njerëz që të bëjnë për vete. Ndjesh pra, i familiarizuar. I familiarizuar plus që kam edhe miqtë e mi në një pronovim të parë dhe aty është miku me shumë interes nga bashkia e Pogradecit, pse i është propozuar edhe qendra e kulturës Lazgush Pradeci dhe e kam shumë dëshirë dhe mendoj se shumë shpejt pra ka një pronovim i cili do jetë në me arritje dhe nivellet kënaqshme besoj. Unë do jendi akoma më emocionalisht dhe më shumë shijën dhe lezetin në Pogradecit në lëvizjen e radhës. Në promovimin e këtij libri pati. Jemi dhe në sezonin veror, kështu që është koha e durë, do të thojmë shijën dhe bukurinë këtij libri. Artistik. Një vërtet. Dhe duke qenë se po mbrim në fund të bisedës sonë në studio, patjetër urojmë shumë suksese edhe në promovime të tjera për te Pogradecit që do të keni me librin në Tingujt e Poezisë, Antologjia e Poetëve Gurar 2. Shkurtimisht keni në plan për të shkruar diçka tjetër, keni ndoshta një libër në dorë? Një poet, nëse thotë unë këtu punë të dorëzohem, mendoj se ka gënjer ka rritur. Pra, ai është një art që lind në çdo moment, kështu që ti thua e brakti sot, po nesër ai ke rënë në gjumë me braktisje, i e zgjuar me një muzë dhe me një frymëzim të ri. Kështu që besoj se jetën e kemi përpara pa diskutim që do kemi vepra të tjera. Unë kam një vepër që kam lënë për gjysmë. Është libri 5 novela që ka një fund, fillimi mund ta quaj, pra
fundi libri që le hapësirë në fillimit e një libri tjetër për të vazhduar. Nuk e di se si mund të mbyll atë libër, në çfarë forme mund të vijë mesazhi përfundimtar, por ndi një lloj borxhi që kam lënë aty në sirtar. Ndoshta në disa vite të ardhshme mund të marri tjera frymëzime, tjera subjekte. Jo mund të qëndroj thelbi, por mund të marri tjera ngjyra në përmbajtje, gjithsesi ne ja lëm kohës. Për çdo gjë mbetem prapë në profilin tim të një autori, publicisti dhe shkrimtari, pra një lloj trioje që mua më karakterizon si natyrë të shkruari, dhe besoj se kjo do më diki hapa sapi gjatë gjithë jetës. Profesor, ne të falenderojmë për kohën që morët për qënë me ne në studio. Ka qënë një kënajsi këj bashkëbisedim së bashku, dhe je gjithmonë i mirëpritur në Muzik Plus për të na prezantuar të tjera projekte, të tjera publikime, por pse jo për të diskutuar edhe tema që lidhen me të përditshme në arsimet, që ju jeni çdo ditë pjesë. Unë ju falenderoj sinqerisht dhe mirënjohës për mënyrën se si u ndjeva, si në shtëpinë time kanë qenë kaq lirshëm dhe tiki koha kaq rrëmbimthi. Kjo është merita e juaj, e radios suaj, e emisionit suaj. Unë jam falenderues dhe është gjithmonë kënaqësi të jemi disi. Falenderojmë, je gjithmonë i mirëpritur, pse jo për të prezantuar për dëgjuesit ndoshta diçka tjetër që ju do të sillni, edhe ndoshta për të trajtuar edhe tema të tjera si kurson e përmenda, problematika dhe gjithçka që ju shoqëron edhe në procesin e mësimdhënies. Faleminderit. Falenderojmë, të urojmë një ditë të mbarë në vazhdim. Gjithashtu. Ne do të kemi një tjetër shkëputje, vetëm pas pak do të keni mundësi për të ndjekur programin Lutja e Ti për Ty, por në këto momente shkëputemi për një promocion dhe me njëherë rikthehemi me programin. Pësikën. Ditët më të mira të muzikës së krishter vinë për ju çdo fundjavë në valët e Radio Emanuel. Top 20. Dëgjo muzikë, jeto një jetë me